zvan më dërzu. Zvan më dërzu. Kur nuk do të më dërzu, jar, pa marse që nga qesin sfida dhe edhe lodhje njerëzit, po vish me punë mendoj që arrijet gjithë shka. Pa punë nuk mund të më arrit, edhe kështu që... Puna, vullneti, këta janë. A më tregon pak edhe për jetën tonë private, pak a shumë, tregon pak vullneti i thellë ku qëndron, se unë e di, pak a shumë, ku qëndron, se ti do më kom pak modest. Me sa Thash, di se ju e një... suksesi gjithmonë si në punë, pa më fara si çfarë punë e bën, gjithmonë është suksesi dukja, ecja, kitë senet, është pasërtia, është gruaja që të ndihmon për gjithçka. Ta e mas në e vinë pjesa e fëmijëve. Këto janë ata që bëjnë sukses shumë. Po, me sa di bujar ju e praktikoni edhe namazin, a? E praktikojmë lab, edhe namazin, besoj në këtë fejë, besoj në fejën të në fejën islame, që është një fejë Se shumë e di që do me pastër, thonë kompanja gjumon. po është e pastër, edhe besoj shumë në Zotë. Besoj që kjo kanë praktikimi i namazit, besoj kanë ndihmuar shumë gjatë rrugëtimit jetësor. Shumë, e din lab ti tash, edhe vetë këndu ku ke posë shumë krizat më voja, Po. dhe me thonë që do namaz që të sënë, shpirtnisht, fizikisht, edhe e pjesë akon shumë e mirë, kur e një rahat, kur e falem dërën Zotin për të mirat, Për çdo gjë. e lutë më t'i letë su dhimbjet. On ta nxjera këto, shpresoj që është I falti i lap. e di që do me thonë, nuk, unë e të kumpoj në gjumat, me thonë të drejten, edhe jam gëzu shumë kur të kumpoj në për gjumat, se është shumë e rëndësishme kjo pjesë, po nuk e di nëse di dashtë me nëzirë në publik, po unë e nëzira, ga në gazetarë që kështu i jemi, në nëzirë në sene dhe kur zdojnë tjertë. Unë e di që ti e modest edhe nuk do në me nëzirë, për këtë arsye, do me thonë, e kuptoj shumë mirë. Bujar, që kishe mi thonë, atyne që po nashojnë, që sot janë të bullizum, që janë të nënçmum, që janë të shkelum, edhe janë në një luft me vetën edhe me të tjerët, edhe nuk e dinë se ka me shku. Unë e di që ju, dhe me thonë, nuk i përkisni një fushet të caktume, po se cili për njëshk jemi që kemi përritu di shka. Të regam cili është aj mesaj Labu në që... mesoshin që i kisha dhonë për ta njerës. Këta njerës janë të rëdzu në tukë, nuk kisha dhonë qëj, vazhdojni esni. Asni herë me këshu mbropa, bishë për pora, me vullnet, me gjithë shka, asni herë, mos më dërëzu. Se në qëse dërëzush, zbesej që këj me po sukses me asni punë, as me ndollë bullizmin, as me arrit në punë me po sukses.